Pas 36 ndeshje, 101 gol të shënuar, vetëm 27 të pranuar, gjithsej 91 pikë. Ky është ekipi Shkëndijës që këtë vit në mënyrë absolute është kampion në ligën e parë futbolistike të Maqedonisë. Pas një kampionati të gjatë, në asnjë moment titulli i kampionit nuk ishte vënë në pikpyetje nga djemt në krye me trajnerin Çatip Osmani. Për trajnerin Çatip Osmani, ky është titulli i dytë me Shkëndijën si trajner. Ekipi i Tetovar arriti që të arrijë përsëri suksesin e sezonit 2010-2011, kur për herë të parë në histori të saj u shpall kampion i Maqedonisë. Festa në stadiumin e qytetit të Tetovës sot ka qenë impozante, e përgatitur nga ballistët, të cilët janë bashkë në shëndeshje me ekipin e tyre. 1, 2, 3, kampione! Pas 90 minutave loj, Shkëndija shënoi 4 gola kundër Pelisterit, duke vullosur kështu titullin e kampionit në mënyrën më të mirë me fitore. Për të uruar futbolistët për suksesin arritur në stadiumin e qytetit sot, ishte edhe njeriu që sponsorizon ekipin tashmë 4 vite me radhë, zotri Lazim Destani, pronari kompanisë Ekolog. Festa e titullit do të vazhdoj gjatorve të mbrëmjes me pismarin e grupit Elita 5 dhe shumë këngtarve tjerë, si MC Kresha, Lyrical Sun, Pint, Kastrio Tusha, Gjevdet Jashari. Prite që të sheshit e Tetovës të ketë një atmosferë spektakulare. Më 23 maj Shkëndija zhvillon ndeshjen e finales të kupës kundër Pelisterit në Strumicë.